Në futbol s'ka me patjetër dhe në futbol ka moment, ka ndeshje, përsa i përket ndeshjes sot mendoj që nuk e meritonin tumrin me atë që prodhoi fusha e lojës, por e vendosi një episod dhe ajo pastaj ishte gjithë piknisë ose fundi i ndeshjes, sepse ndeshje midis rivalëve, episodet janë shumë të rëndësishme dhe po të vinte gjatë lojës. Zot na vinte keq, por kur vjen që e marrim golin standard, atë na vjen keq. I kënaqur me përgjegjësinë e skuadrës së tij? Shikoj, un jam i kënaqur me atë çfarë japin lojtarët. Çfarë japin çuma, mos harrojmë që jemi këtu pas dy tranzicione shumë të mëdha. Dhe sigurisht na energjuan lojtarët, na kanë ardhur dhe për atë çfarë dhan, jemi të kënaqur. Sigurisht që e mira s'ka fund. Kërkojmë gjithmonë që të luajmë poshtë. Dhe ndoshta ajo armë më e fortë e Vllaznisë sot, topi i gjatë dhe topi i dytë pasi balën ka një lojtar që torrën e bën shumë mirë. Kërkojmë që të luajmë poshtë në një ndeshje midis dy ekipeve që janë për krehun, sigurisht që s'mund të ketë raste pa fund. U munduam dalim, ishim ne që ishim më të rrezikshëm me Patrikun pjesë parë, nuk arritëm ta hashim ne. Do të pa neshën tjetër. Ju vështirëson situatën për lidhjen në kampionat, treni i Vllaznisë. As nuk na vështirëson, as nuk na e lehtëson. Ne jemi ndërgjeshëm, nuk merremi sot me sport. Kur janë dhe 15 javë, janë 45 pikë në lojë, distanca do të jetë e madhe. Sigurisht që në fillim të kampionatit kanë qenë tre skuadra që u pomponin dhe realisht këto janë më afër njëra tjetrës, siç jemi ne, Vllaznia dhe Partizani. Ka pse kampionati gjatë me oscilacione, me humbje, me barazime. Dhe duke mos pas asi skuadrë që të bëjë diferencë të madhe, që të krijojë distancën me të tjerët, sigurisht që ta situata janë pranishme. Po dhe tragjini në penalti? Për drejsa, mu më duku që sështë, sigurisht që të reagoj. Faleminderit.